vetë jam i të erdhët në kanalin tim. Për ato që nuk më njohin dhe që janë të rinjë në YouTube, në kanalin tim, më jam Endi dhe të përreqoj që kanale dhe to video të përreqin në që të pak. Më të roni të lini që për të karajt dhe që të për një zile në vogële parti më ndimoni që. Ok, e qoto dua të bëjë një mini vlog për ju. Do dalë në qendër të qytetit, të pratë bulevarëti. Do dalë gjiro edhe morë të marim edhe një akullore, nuk e di. Do ulemi në një vend. Edhe do ju marë me vete ku do që të ike. Ok? Ok, da të bëmë më gati dhe t'ju të regoj e ca kam veqë. Ok, ja ku jemi tani, me jam bërë gati, kjo e luku i mërëto, me një vërtë të tanë të vera dhe të ndarële të gjitha. Dhe me që nuk kita tanë të verë, të kombinon të me vërtë të tani, orja këtë kuletën e vi këtë orja cikëre, ta ju kanë të regu të videoja të ori i lomërt. Të me kanë arë dhe të reqopë, po mu në mora këtë të e përëtorë me qatarën. Okej, cibemi ku të dalim. Dhe të nuk komendoj që do gjiroj e qumë, nga që do ipi me makinën time të vogërë, personale. Nga që e ku nga të makina time, nuk vlatë dotat, nuk vlatë telefonat me kamera, po do të gjiroja që të mundem, ju përrentoj pëtë. Okej, cibën. Okej, të datu minkë, e tora 5 gjithë më valën e të nuk ma e do të qeturën, ta du më bëjmë për të qeturën. Ok, më valën i për të nërë për eri, po më të kërrit të që kërë blajin, apo nuk janë gjerë nga i nati e mërë. Edhe? Në të pëngjemi i nëllim si ta dëram. Ok, jam mullu me blajin ti, më me dy kulturin një të më të mirë në botë. Nëse ka në e tjetë botë, apo të të e shkrija. Edhe? Ok, jemi ullën të një lokal la kulorët, po ajma kulorët me vanilje unë edhe do ikim. Ok, ta oqive minë që të bërë. Ok, tani ikëm nga loate e kulorëve, që kjurën nuk po më bëjnë për të gjithë, or të më bëjnë. Jam e kutë rritin, të fukurin e lërët. Ok, tani po marri më një gjepë të pjerë, ka një këvlaj ime me kuturirin tim, ka i këpë të marra një gjepë të pjerë edhe do bim edhe do ikim, do rrim më ca minuta edhe do ikim. Ok, unë po e mbëllë vlogu në këtu, batë kërcive mi erën qitë në video të tjera, uroj t'ju pëllëki. Edhe mor të roni të bëni like, të për të kërraj, të dhe komenta. Faleminderit. Bye, Ital. Basin.